الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اما بعد Falëm të rime dha adhurime të takojnë vetëm Allahut, kërjusit e gjitha botrave, pache dhe mëshirë Allahut që ufshim për njërë më të dashër, për mësuesin e njerëzimit, për Muhammedin Alehi Salatu Veselam, për familën e ti, për shokët e ti dhe për ata besimtar të cilët përsjedhin këtë rrugë derin, ditin e fundit, gjemati dashër, e lusim Allahun e manushëm të e ban kabu namazin e gjemas, elusim Allahun të i të se murët tanë, e te i më shiron të i mëshiron të vdej kur i tanë, e Zotu a bëft atire varët një kopsh nga kopshet e gjenetit. E lusim Allah në malnu shumë neve të nëmbron nga zabe i varët, të nëmbron nga shëshëria e keqe, e lusim Allah në me të nëmbron nga borgjet. Lusim Allah në malnu shumë që fëmit e tonë të cilët i duam shumë. Ato më konë në rrugën e drejt, në rrugën e të vërtet. E lusim Allah në që a i mbron nga të e keqe që prish imajnë e familjeve tona, Elusim lusim Allah në manushëm që fjala jo në fundit e dalë prej kësaj i bote më ukan, duke thonë La ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, amin. Gjëmat, insha Allah, këtë gjëman dhe gjëman qëtër me radh do të folim për haqjin, për urësit, për vlerën, për dobit e saj që i ka pra muslimonim, me qenë se jemi pra në prak të një farëzit të që Allah e ka caktu për besimtarët për ata të cilët kanë mundësi materiale, për ata të cilët kanë shëndetin dhe kanë rrugën e sigurët, andaj besoj se këto këshilla, në shala do tjenë në rëndë të parë për neve për ata të cilët e kanë në plan në agjendën e ti pra që një besimtarë kur të jepët mundësia a i me shku në haqë. Në kuptimin etimologjik, pra në kuptimin gjuhësor, haqë do të thot një jeti për të njësur drejt asaj që njërju e konsideron të madhështore. Pra fjala haqë në kuptimin gjuhësor do të thot një jeti që e ban të të dhe e konsideron të që një ashtë madhështore, që një ashtë shumë e dashur dhe shumë e mirë. Kështu pra një njëri kër e mendonën për haqënë, një gjat me cilën një send me cilën ti e vlerëson dhe jep pesh në jetën tënde derisa Allah e ka shkruar ti me jetën këtë dunjë. Ndërsa në kuptimin terminologjik do të thot vizita e qabës me qëllim të kryrjeve të ritualeve të caktuara, në ko të caktuara dhe në, kosht, dhe në kushte në vendet të caktuara. Do të thot, kjo është kur besimtari, e viziton në qaban, me qëllim që për t'i kry disa rituale të caktuara, në kohë të caktume edhe në kushte e në vendet të caktuara. Kejtë kjo, neve në jep një përfundim që nga definicioni gjuhësorë, edhe a i pra të në se besimëtari, kur kërien në diçka e vlerëson atë në burra, e vlerëson dhe ka pesh edhe ajo e ashton vullnetin dhe dëshiran, që i këtë vinja i momenti a i pra të shkond me krinje nga obligime që ka caktu Allah. Për nga vlera gjemond dhe rëndësia e haqjit, me fol për haqjin dhe thot me fol për një nga adhurimet më me peshë, e që logaritet që a një nga shtilat e islamit. Pra haqji është një nga shtilat e islamit. Allahu e ka bo detyrim, pra e ka bo farzë, për si cili njeri i cili asht i aftë me kri atëm. Do të thotë, dhe shpërfidhja e saj, ai cili e shpërfidh për haqin, edhe e mohon, ai ka dal nga feja. Ai cili thotë se haqin, ku nuk u nuk ka heqë, leket e mua betë, u s'ka marën ditën në gjëmomë me folë për haqin, ki njeri ka dal nga feja. Dutë me bojnë stikë farë, dutë me thonë shahdetin edhe mu më konë besimtarë. Runa zotë, po vdic Nëse vdes Me këtë bingje Me, me këto fjalë që i ka fol Me, me, me vetë dje të plot Ki ka vdek jo musliman Pra ndaj As njerë nuk uzojmë pra tash shpërfilim Një gjanë për të cilën Allah u ka caktu E cilën ash pra në dobi në ton Ka një hadith ku Për nga meri unë a lehi sëratu vë sëram A shpijetër Cilën ash një nga vejprat më të mirat Për nga meri alesram ka thonë besimin e Allahun dhe në të dërguarin e ti. Po cila pasaj, ka thonë për nga meri alesram, lufta në rrugën e Allahut. I pjetur për po cila pasaj, ka thonë për nga meri alesram, haji i pranuar edhe ka deklaru në dërën këtë. Pasaj, me një hadith ka thonë për nga meri Allahut, ku shë kryen hajin dhe nuk ban punë të liga, e asë më kate, a i këthejat pra i pastor për pa më kate, si kur atë ditë që e ka lindur nëna e ti. Do të kushe shekrin haqin dhe nuk ban pun të liga, e asë që ban më kate, a i këthejat dhe thot i pastor nga më kate, si kur që e ka lindur pra në e ti. Hasan al Basri ka thonë një fjali shumë të madhe gjëmotë. Ka thonë, e si mund të dimë se di kujtë ju ka pranu haqimë, Ka thonë, si mund të di që ti ku ka pranu haqji, ka thonë në sënë në basriju, a i njeri i cili largohot nga punët të cilët janë haram, a i cili largohot nga hipokrizia, dhe largohot nga vesët e këshia, që janë pra gjelozia, i egoja, kejtë që to, nëse në është largu, këja një shenjë se si ki njeri pra, këti njeri u këti besimtarit, e është pranu haqji i tijë. Thot me një hadith për nga meri unë Alehi sëratu e sëlam Umreja deri në umrën qeter Ash mbules pra Ash shlije e mëkateve ndërmjet tire Ndërsa për haqën e pranuar Si shpërblim qeter Nuk ka për vetë se gjennetin Ndërsa për haqën e pranuar Nuk ka shpërblim në qeter Për vetë gjennetit Haqë pranuar gjemot I ka këto dëmëthanjim të jetë nga pasuria halal. Haji pranuar është pra të jetë nga pasuria halal. Nëse kemi pasurin të dishimt, atër duhet në të pasrojnë pasurin tonë. E di ta mos jet haxhi i shkum pra me marr dikush borx e po shkojn haxh. Edhe kjo nuk ja vlen pra. Do thot përderisa na e kemi një sabin Një sabi konsiderohet gjemot Ata që e kemi më brenda një vitit Për si vetë për shemë bëllë akon dikun 5.000 euro Nëse i kemi përmi 5.000 euro Edhe e shku më jajon Deri sa të këthemu Familjen tonë nuk e kemi lon keq Nuk e kemi lon me lip Nuk e kemi lanë fëmijën tonë pa shkollë e pa studime, kemi lanë shtëpinë si janë e mira, atëherë pra Kjo është pra a e haqi, pra nëmë nuk, nuk është problem përveç se gjenënetin. Te largohet nga hipokrizia, mëkati dhe grinja gjatë haqit. Edhe këtu duhet me pas kujdes. Inshallah, javën e kalumit do të formi për këtë gjahë. të largohet nga hipokrizia, nga mëkati dhe grinja gjatë haqit. E përlami a gjemat. Ashpra disatë të cilët kur shkojnë a gjithë, nuk kaloj në kohën për posë se në, në duke u përla, duke u zonë janë i me qetërin, ngrindja në gjatë haqët, atë qetë ti dhe une në shala kur të shkojna, nuk i në me shku që ta shme drejme në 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 po ti dhe une duhet mu përmbajt nëse dikush neve në provokon, përëndaj Allah unë kurani kërim ka thonë, le gjidale fil haqë, s'ka me polemizu, s'ka me debatu për në haqë, atë që shkonë pra me adhuru Allah unë mikëri, atë rritualet e cektuarën që ta kry haqin sinqerisht e jo përsi e faqe. Jo me kry, do thot, të thot, tamam, tamam, sinqerisht, ne emën të allat, për irë të allat, më sjetë pra haqin jo nësa përsi e faqe. Më lëshun gjem të veç me shku dhe përduhet me shku, apo, shka e vanë ki ngrati, përduhet me shku në hatë, sëtë, gjalli, reja, që i ka pinatan, veç ki me shku dhe shka me banë. Do thot, sija ka do zemra këti, Ama më shtinë në qertë edhe hajde më shku pra në haqë. Jo pra më shku sinë qërishtë. Besoni se kjo më shku sinë qërishtë. A di në shfarë të thotë gjemotë pra. Unë edhe ti me pas pra në planin në tonë jetësorë gjemotë. Plani jonë, plani jonë jetik me thonë, unë do t'ja rri në shava me emrin e Allah më shku në haqë. A i cili ka plani a fatë gjata, ki njeri pra e qëtë lapsin edhe a i njeri inshallah do të shkojë. <clears throat> Pastaj xhamat, pika tjetër që është më e përmend, haxhi është obligim vetëm një herë në jetë. Haxhi është obligim vetëm një herë në jetë. Të ndëruar xhamat, që tash duhet të jemi sinqert pra edhe me vetveten, edhe me gjithë ne të cilët po e ndëgjojnë në këtë fjalë. Haxhi është një herë në jetë. Zakonisht, zakonisht, kur vinje, kur vinje kryrja e një obligimi, që ka karakter fetar, në dalin loj loj patriotash, e loj loj fetarisa, që thiren pra në dishka që ashtë humanitare, që thiren në dishka në solidare, edhe neve në bojnë disa krahasime. Neve në bojnë disa krahasime. Këto nuk kanë për të ndalë kur asë një ardhëgjëmonë. Sepse, ki grupi njerëzve mundohen të arsjetojnë vetë vetën e tyre për mos me shku në hajj se na apo unë për shembull ai thot vetës unë e kam bën një punë të madhe sa haxhi e pa pranuar logjikisht nuk e ha pazari xhamat logjikisht kjo nuk pranohet edhe si zakonisht arsjetimet haxhin apo fukaron apo edhe me të prek pak emocionalisht apo haxhin apo fukaron haqin apo jetimin, haqin apo studentin, edhe loj loj arsetime në ajapin neve. Përgjigja shumë e sakt, përgjigja në nësha dhe jetë shumë e pranume. A i cili shkon haq e ndimon e dhe fukaran, kjo djetë, a i cili shkon haq e ka për të ndimu dhe ka ndimu edhe para edhe mbrapa jetimin, a i cili shkon haqë edhe para, kësaj edhe mbrapa, ka për të ndimu studentin dhe ka ndimu studentin. Përëndaj, jetimi nuk gëzën me mbet, për shemëll, kër ki boti 5.000 euro, 5.000 e dishka euro, edhe ki ndodhë dishka për u dhe për a qemi pas, edhe 60 vetë kanë në kalu. Mbërën atin e 60 vetëve sa jetimi ka mbet pa babe, pa non, edhe ti nuk ka shku me indja se duhet me ndimu ata, kër ka arë puna për me shku në haqë, Finani ishte dikon e gjeta një jetim ishte E ki parasi gjemot Arsjetime që i japin disa Finani ishte student Atja e parët këti Ata ndimoj studentin E sa studenti ka kry shkollën e ka, Edhe ka, ka përfundu e krejt Për në qatë periull kore Nuk pas ka eksistu studenti E as fukaraja, e as jetimi Kur ven koha që tash I ki do pare e unë po duam ndihmu fukaron. Kjo xhamat, kjo xhamat le të jetë një herë për gjithmonë e qartë edhe shumë e vendosme. Le të jetë binë se inshallah se kryerja e haxhit nuk përkon kusht themelor ani yetim ani hax. A kam se vapin sa haxhin po në sa se ndihmova yetimin, a nuk nuk bën këto krahasime. Gjithsesi kish problem tek mall i mall të shpërblim të tek Zoti nëse e ke ndihmuar Mirë po, kur ashtë mundësia, i ketë hollët, e ke shëndetin dhe ke rrugën e sigurt, më ki krasim, bje poshtë, edhe ke njeri kur të këthejat nga haqji, dhe kur kërkojmë në në gjemi, për një rast që ka dikush ka smundje, e ka që duhet të ndimojmë, në ata ndimojmë në lukrije kjo punë. Ka thonë me një hadith për nga meri ju në Alehin Sëratu Sëlam. ashtë obligimë, vetëm një herë gjatë jetës. O gji, ashtë obligim vetëm një herë gjatë jetës. Nëse dikush e kryen më shumë se një herë, ati logaritet si vullnetar pra na file. Dë ke pasës zoti, zdo obligim që e ka bo për neve, e ka bo më brenda mundësive tonëm. Ima gjenoj e gjemot, si kur mu paskon gjumoja, për gjdo dit gjumoj mu paskon. Kështu po them, për gjdo dit Na me ardhë në drejtë, kësukur që kemi farsë gjumon, na buratë, me ardhë në drejtë për gjdo ditë në brenda javës. Shka kishte më banë? Njerëzit kishin me mungu, kemi obligime, kemi punë, kemi kemi raste, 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 edhe kishte njerëzit me mungu. Nërka që Allah, e kalon një ditë në brenda javës, ditë e gjumon, dhe vina me qef e falmi namazën e gjumonës a i janë pun, a i cili janë shkoll, mundot për atë gjeni apsir, dhije të fali në mozën e gjumos, dhire qate, edhe të vazhdojë e pasaj me shkollën, apo me punën, apo dë një, apo dë një arsie qeter që e ka të pranume. Edhe kjo, edhe kjo dhe haqji, Allah nuk ja kërkon ati që janë shfukara. Shtu, po, po duke në përmen, me keq arje, më së mëndje vetën në keq, sepse Zotin nuk kërkon logaria i cili janë shfukara, burra. Allah nuk e ja kërkon ati i cili sa po anë shmartu dhe i ka plane me pas fmi, me pas shpi, e me regullu, e me rritë ato, e pas taj me kalimin e kohës me arra i momenti, me arra i momenti kur, ki pra do të vinje kohë për me shku në haqë. Pra ndaj gjemot, po them ajo agenda ditore, e javës, mujore dhe ajo, vit, ajo e vjetore, duhet që jetë pjesë e jetës sonë. Si mund që jetë pjesë e jetës sonë? që një rast gjemot për ju kalzoj të kër jam konë herën e parë në studime, pra në hadsh kër kam shku herën e parë, viti 1999. Nga Jordania kam shku bashk me grun për në hadsh. Gjemot, ati me neve, në ato me kërët kër jemi konë, A shkon një, një, ras, një familje nga Gostivari A kon me një kërë Renault 4 Zë që shme këllëzu atë shpecine ka pasë se volon ti, kështu e majnë men atë kerin që shakon ati. A kan, a kan ati buri me gru në vet, edhe me vlau në vet. Edhe, qëfar ka bon kjo grua burra? bura? Qëfar ka bon? Ka thonë burri vet kështu. Thot, unë me punë dore që kam me punu, kam i da këto pare për në haqë. Ndërka që ti, kimun për kujdes për neme, për familjen tonë dhe për mi shkollu fmitë e tonë. Besoni se kjo familje edhe i ka shkollu fmitë, i ka shkollu fmitë, jo me shkollë filore, jo me shkollët mesme, kërë dim që ta shkollë e mesme, edhe autobusin e kemi i vapare, apo. Edhe atër njëmen në që nalë të nëndën, adash me pagu edhe edhe shkollën, në të kuptimin për thamë ultimin dhe ardhjime të qera, edhe shpia si janë shma e mira, kjo gëru ka nuk prap ka bon planifikim a fatë gjatë. Unë ka thonë me punë ndore, që kam me punu, kam i do veç, edhe kam i arritin shala me shku në haqë. Tjenit bindur gjëmot se që ato gjëmot, që kanë i herë vinë këto e falin në monzën e gjëmos. Vinë e falin në monzën e gjëmos, që këtë pjesën që të ulen ato. Edhe na i kemi taku ato në haqë. Ese, kur kur e shtim pran plan për me shku edhe i ndan parët pa mos hin mungesë, pa, pa mos më në hak fëmijëve, as për shkollë, as për studime, edhe shtëpinë, gjitha këto normale, nëse e shtim pran plan jetik kimë pas se do të arritësh më shku në haç. Ti do kët pa ko burra për shemb, bur, për shemb ti thu për një vetë çka mund të më bë. Ajo gru ka kallëzuar burra, ka kallëzuar se kur e kam bën jetë edhe me nda që të përmë shku në haqë, ma shtu bereqetin punën të eme. Dit e për dit kam pas mushteri për ato punë, punë dore që kam punu. Kras obligimeve që sinon që i kapra, edhe më mërëmbatjen e familjes, edhe ushimin, edhe përgatitjen në gjitha, kam nda ko, kam bënë punë dore, dhe ja kam arritë më shku në haqë. A shëtë gjëmatë, ka në një mundësi, kur do me, me, me arrit qëllimin, apo. Ama kur nuk do me arrit qëllimit, për shemë, për me shku në haqë, atari na i qesim një milion arsije, një milion arsije, në fakt, në, në thoi za thuja saj, ndërka që Allah e din jetin tanë edhe shfari i duke mendu, dhe shfari i du, duke planifiku. Kështu që, këta po e përmendi se shkurja në haqë është njerë njetë, edhe kjo është një letësim për neve si muslimanë në burra. Pra ndaj, në përshofim edhe për ndëgjojmë edhe për ledzojmë, loj loj fetfaja, interesant, pre nga me marë për shemblë një njeri që nuk ashtë i përgaditur, një njeri që nuk e një landën e hadithit, një njeri që nuk e një landën e fikut, që nuk ka të ledzume për spjegim, që ka të bojmë me tefsirin e ajeteve të haqit, se ku shkohët, edhe kur është ai momente shumë krizash dhe kritike për mos mës me më shku në haxh, kur e shoh për shemb ofetfaja bojkoton e haxhit. A dini çfarë do thotë? A dini çfarë guximi as me marr, edhe me thirr, edhe më u bën me bin di kan me mës më shku në haxh, për shembull nëse çmimi na në çen ka i lartë. Kjo është e pa të burra, e pa të lerushme. Pra ndaj, kjeni bindur se, se herë që dalë para juve, unë nuk jam ati niveli me thonë, po thamë unë me që këtë fetëfa. Absolut, nëse e ledzojna një fetëfa, e ledzojna shfarë ka thonë filan djetari, pas një spjegimi a që e ka bo shumë të fort, edhe shumë të pranushëm, edhe e ledzojna para juve edhe e themi me plot bindje me argumente të logikshme. Pra ndaj, gjemotë, këtu të shumë duhet të jemi të shumë të jemi të jemi kujdesshëm në fetfat tona kur bëhet fjalë për një obligim fetar, edhe me bën thirrje pra më të madhe me shkruaj të bëjën apo bojkotone. Kjo është e papranueshme, ai pra njëri duhet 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 të pëj, të pendohet tek Zoti e nëse a bën sebeb dikam pra mos me mos me leju. Më shku, ai duhet thotë ti shko sepse unë kam pas pra gabim ursit gjëmat dhe ndikimi i ti në shpirt. Besoni se vetë haqë gjëmat, pa ka në shtajo në shfar po folim, e pa ka në shtajo shfar lapsi, mundët me shkëru, shfar, shfar, shfar përjetime shpirtrore, mundë është me pas mbrenda atyre diteve ku shkon në haqë. Paramendoj e gjëmat, vetë shikimi i qabës është i badet. Shë ka thonë për nga meri unë alejnë sëratu sëlam Shumë nga ne kur jam konë hadsh I kanë mendu ato fjarë që, i, që janë folë nga qërësit e gjamive dhe nga hidbja Hadji, hadji, hadji Dhe njerëzë ju ka dogë dishka si e te për të kjo shko bo që tash A thua qas me vlera Mirë po kur ka shku në atë vend në gjemot e ka përjetu shpirti i ti Atar karon konkluse Unë jam konë vonë pëse nuk kam shku. Unë jam konë në vonë se nuk kam shku Kam pas një ras gjemot Kër jam konë njërë në Austri Unë pi drejtoj në filanit në gjemotit ati Në sabotet në ishim një tribun Pi drejtoj në haqji pi thamë po. Unë e gjithë kër e këshirsh në ata Ma mirë ke se ki mo duhet mu paskon në haq Edhe një herë një herë tha Nuk jam haqji Tha shishalla shkon bre Se u ka e këshirsh në ata ish në ki mo Ki duhet mu paskon në haqja po edhe kanë bën një muhabet me atë shoqin e vet. Hoxha po mendon se un jam haxhi, a un e hala, hala nuk po e shtin në rend me shku. E cila ja ngonin gjemot, ngonin, ngonin gjemot. ka një muhabet i ngon në xhamat. Ngon në ngon në xhamat. Ka thon kështu, un e gjalin e kam martu, e jam me shtëpi. Qi ka jeme Dibran ato, që ka jemi në Amerikë me tanat mirët Unë e shpi këtu në Austri, shpi në Dibër E cili kanë në plani ati ta bajnë gjallin sinet, e ta në ka me shku në haqë. Këshirë këshirë. Edhe a i ka thonë me vetë vetën, kur ka shku të, të, në, në shpi, ka thonë, ho që mu më, më tha, filoni ke, po më thotë mu haqji, tu me ndu su jam haqji, mirë be ka thonë, na gjallë apo dekëm, dikur, a thu gjallis do të banë sinet, na si të vdesi ma. Hoj banë sinet, e ka mu martu, e ta në të mirë të ka mi pas, E unë po pritin nga të banjë dhe sinet, apo? qatë vjetë e kanë vendosë, kanë shku në haqë. Vitin e arshëm që matë, kërë kam shku për sëri, në ausëri e kam taku ata. Edhe më tha, shti jam bo haqji, tha mu. Se edhe gjallin e bo sinet, nipin e bo sinet, edhe shkova në haqë. E ki pa, po, disa nuk po i bojnë dë punë, këshirë që matë, pa disa, pësa e pa logikshme, pse nuk po shko në haqë, kam mendru aty sobën, që të tresha, disha, nisha, shaj kam kam mihek, edhe një ditë avolina duhet më shku në Ferizaj mi ble, e si dhjetë dë një asë në motë, a mujë mune mi ble. Gjëmot, besoni se që të fjallë janë pa logikshme, pre nuk pranohen heqë, ama ma shumë bajat janë, apo? Se a i ka kishte me regullua të reshin, dishin, njëshin, kejt me hekë, edhe tavolinat avolinat që kërshkojnë në Ferizaj mi ble të reja, e nuk për di vitin e arshumë, a e kam qatë mundësia, apo jo? Shumë, shumë bajata, po. Ju ka po e ngoni shumë bajata, po. Po ta mërmenja saj bajat që ma në kinë shpi kur t'i fole, këto mua bete para fëmive dë vetë, pse pse arsia ati pse nuk po shkoj ka. Një nga ursi gjëmonë të sanës që ultimi njëri për kryin e haqit e përkujton ultimin tek Allahu, do thot kur a i merë pra, mer rrugën për me shku në haqë. Edhe shfarë ndohë gjëmonë, largohesh nga nga antarët e familjes, largohesh nga fëmit, e largohesh për me një fjalë nga pasuria. E njëjta gjën xhamat, ai ultimi i jon kur nisimi pra kur Allah neve na merr shpirtin dhe neve na çojin te vorrët. Një për, i, i një një, një, një përngjasim i asaj kur njëri për neve shkon në haç. Njëri për neve merr kët ull, largohet nga familja, largohet nga pasuria është një farë mënire që ty edhe une e përjetojna një madhë një farë madhën gjimi për ato shfarë i kemi lanë. E kure veshëm i heramin gjemot, a i në përkojtot në pra qefinin me të cilin na do të mbështilemi. I heramin jonë, na kër i hekim ato robet e tonë, dhe e veshëm i heramin që mbulojmë pra trupin edhe një pjesë në piesë të shpatë dhe lojmë qelë. Kjo neve na përkujton atë qefinin tonë me cilën na i hekim, kështë shkojmë në haqë, i hekim ato, ato robët e tona që janë me marka. Njën i labdrot, unë e kam filan markën, i kam të shtrejta, e kam ripin, shumë të shtrejt, ashtë likur, unë e kam krejt qëto, edhe këto duhet me i hek, pa qëtër me vesh i heramin. Edhe kur të vdesim gjemat, edhe kur vdesim, gjëmot, mu të vdesim gjemat, mu kejt qëto të esha neve kanë me na i hek. Bile, bile, runa zotën mas njën i jave, me një thes dikon edhe me në marrë me në i gjik, edhe që kjo mundët me në udhë. Edhe vetë vejshë e hiramit neve në përkujtonën se i hekim atë robët e tona, kuptimi qëtër gjëmat, kër i vejshëm i hiramin, në më jemi të barabartë, mes ati i cili janë shë përshemblë kështu për shpremë kushtimisht një njeri shumë i thjeshtë, dhe i cili përshemblë nësë një biznismen shumë i fortë, ai i cili ka një shkollë akademike, Ndërka që një për ne mund të mund të kanë me një tëtë veçare, Allah ju ja ka mund nësu. Edhe mo bie poshtë ajo vetë pëlqimi, bie bie posht ajo egoja, edhe mendje ndje se që tash në kurdojmë në rafat, mu dalu se kje pas ka filan titullin, kje, kje pas ka rrit me shkua, ma ka një ko pas rus i rrugve. Kejt këto veshje, neve në lërgojnë ata shpanasht egoja dhe vetë pëlqimi. Dhe muslimani kër e vesh e heramin në gjematë e nëgjenë vetën barabart, edhe kur delë në Arafat, edhe kur ta bojë të avafin në qabe, ata e shë afer të e a shumë i pasër, mirë për e ka vesh një heram që mundë të më konë për shumë 5-600 denort, njëjtë si kur unë i si kuraj, edhe e nëgjenë vetën shumë rahatëti, në të vend me cilën afërsia jonë më nuk më varët, sa shkolla jonë dhe sa pasuria jonë dhe pozita për fama që e kemi po afërsia jonë me Zotin është sa është devotshmëria dhe sinqeriteti jonë që e bëjmë pra at obligim që Allah e ka përcaktuar për ne. Pastaj xhamot, një nga ursit çera çera është kur dalim pra në mikat, edhe kur e bëjmë ati pra në jetë. Në jetë vetë çera që bëjmë duke thonë lebeik Allahu me lebeik, edhe thuaj për bëj një për vete. Nëse shkodmë pra për dikant qeter, bedel, e përmenë pra për emrin bedelin e ati që e kibon jetë. Lebejk Allahum e e ka kuptimin të përgjigjem ti o Allah të përgjigjem. Do thot, të përgjigjem ti o Allah se onë më pra nuk jam më i radhitur me ata njerës të cilët bëjnë më kateru në Zotë. Të përgjigjem ti o Zotë se jeta ime do tjetë e përmbushur me plot mendimet mira, me plot sinceritet dhe do të shmëri, dhe unë do të largohem nga mëkatet dhe do të jem një nga njerëzit e mirë me të cilët ti i don pra o Zot. Kjo ka kuptimin xhamat, kur njeriu pra e vendos me bën pra njet për me për me krija të obligim. Sërë që në këtë fjallë, le bejkë Allahu me le të përgjigjëm ti o Allah, unë ti për, të përgjigjëm, kë ka kuptimin gjëmonë se edhe kjo përgjigja jonë, Allahu që kemi arë në mazin e gjëmonës me falë, këja një nga shenjët e imanit forë që ka pra një besimtar, edhe nën nuk gudzojnë ata diskutojnë, a me arë për shumë me falë gjumonë apo jo, a dalë e falë apo nuk e dalë, apo nuk, nuk dalë fali, apo kur vije me u bisedu dhe mu u spjegu, një nga shtilat e islamit që janë shtë haqi, mu mu nuk u metët mo që tash a, a shkoj apo nuk shkoj, Aparuna, zot, apo paruna zotë apo e shpërfili apo e mohoj këtë obligim, por gjithë pra, unë edhe ti duhet me pas në gjendën ton, inshallah kam me shku në haqë. Kështu, duhet me bo doa o burra, për atë doa pasaj duhet me punu, për atë doa duhet me punu, e duhet me punu do të thot me zgjedhë metoda dhe forma dhe mënirat në ndryshme, me arrit edhe me shku sepse Allah nuk e ka ngarku besimtarin për zdo vjetë, pra neve në e ka bo obligim Allahu, a vetëm një herë një jetë, bo arrit e gjemant me shku vetëm në arë në jetë. Për haqën e pranum, ka thonë për nga meri unë a lehi sëratu nuk ka shpërblim në qëtër pos gjennetit. Allahu në shala, atyre që janë kanë, Allahu a ka bo ka bu në shala. E ata që kanë bo një jetë me shku e bura, në shala zoti, atyre u a banë në u a banë let edhe me shnetin edhe me gjitha mundësit qira. Zoti, në shala u a pranon do atë atyre të cilët, halon nuk e kanë mundësi në burë, halon nuk e kanë mundësi në e ati pra i gjegët zemra, kur dhe në aj momenti për me shku në atë vend të shenjtë, në shalat Zoti, u apërënon atire pra doan, e për nga meri unë, alehi salatu selam, dhe po e krim, ka thonë, shpejtoni në kryrën e haqit, ju nuk e dini që fard mund të ju ndollë pra nesër. Ka thonë, shpejtoni me kryrë pra haqen, haqen ju nuk e mnund, nuk mund të dini që fard ju ndollë pra nesër për di vitë radha si gjemot, pandemija e blokoj shkuarja në haqë, po mund të ndodhë gjemot, e kemi pasurin, mirë po, nuk e kemi shnetin, në ka radha një e keqës, smu e, keq, e, e randë, dhe neve në pa mund nësot shkuarja në haqë, apo e kemi shëndetin dhe vini për shumë një ranje e pasurisë, ndodhë diçka në familje tonë, dhe për ati, ati për ati mo nuk e kemi atë mundësi, pra ndaj, po na u dha mundësia o bura, po na u dha mundësia, për me shku shfridzoj e rastin, sepse neve kjo në kërkot një herë në jetë. Ndërkash, mirëmbaqja dhe furnizimi i, fam i familjes, shkollimi i tire, për të ndimu fukaran dhe për të ndimu jetimin dhe studentin, ne kemi obligim gjatë tërë jetës sonë. Ne kemi për obligim gjatë tërë jetës sonë, atë atësë Allahve ka shkru mjetu, ne kemi për obligim më ndimu ato. E kush edhe arësije se unë nuk shkova se kam ndimu jetimin, kjo nuk pranohet të burra, a i ka me dhonë logari për më shkurje në haqë, mirë po zoti, ka me shpërbli për atë në shfare ka atë punë të mirë, zoti, neve në mund softi në shala shku në atë vend, vetëm në herë në jetë, po për, për sëri po e them, zoti, neve në bovët për zdove për të mirë, pra sinqerish me pas për rirë të Allahot, Allahu gjithve neve na farë në farë më shëroft, Allahu e bof ka bul në e gjumas, lillaj el-fatiha.